Çeçişti. Yom dilde yom mırtık da tana bakan. Nasıl mızdat? Ti, çıçko azı. Mir. Çören ona çakatsam. Sika ya me fiyol. Me debat yeter kuyna musu mer. Kısır eli uyan ta ona. Se ti ye çika me. Yep. Me të që më thamë me apëndu me fjallë. Asë të mësë mërzit për nga shaktus të ke fundi ashtu, e dhe s'ki nevojnë më mërzit prej atë vetë. Pavë, i Valentinës i bëjtë Pavë ashtu, që ma Rinisa nuk të apëndu ma me fjallë, ti vazhdoj me levën tane me debat tane. Mësë më merë me debat tjeve, që ka mësë mësë ndërëvi. Që ashtu, mësë merë me dhe bote, i dhe ta i tregujnë vetë, që është pasër ma e vetë. Shumë një që mos ka mërësit. Ja da sa mërëzita, po jëmë kone dhe pardje, në konflore me ardhisen, edhe që nejtë e pak me më, po edhe sënë të jërë dhe petë. Unë ka thë ardhisa, hajde, e valoni. Parim në jërë shumë bejtë. Rinesa, falemderit shumë. Po ndëgjanim. Përshëndetje për mamin e Rinesas. Përshëndetje Ardis. Përshëndetje Zoj. Jemi shumë të lumtur që je këtu me neve sot. Faleminderit shumë për teje që keni dhënë me orë këtu me poçikën. Përshëndes edhe Antigonën. Përshëndesim edhe na krejt këtu prej studios. Përshëndetje edhe Valunin. Që në i ka bo këtë mirë shumë që në i punë i Rinesën të në këtë emisjanë. Për neve është knatësime pas një vajzë i Rinesa këtu me neve në mesin tonë. Falim dhe shumë për juve. Ardis edhe të edhe që edhe pardje ju në konë. One nuk kësha pas qefë ti mu mërzit. Ja, mu mërzit bërë se... Ti edhin vajzën tonë dhe edhin sa e fort është Rinesa, ajo nuk ka nevoj për mbështetje në kërkujtë eqë. One e kumë pru qiken këtu. Për më javën krojnë dy vlasnive, e jë për tjera... Edhim edhe Rinesa ta është e bo. Po, kështë nëna për më javën krojnë dy vlasnive, Ardis që i ka, së në sëtë jëmë në Israës jëmë, i ka dy vlasni, mi më javën për krojnë dy vlasnive që i ka. E lusë edhe Valentinën, të shumë prejkër debatë që jënë shty, po thuj nuk të kamë të apendu, thuj ma, thuj qika jeve ma. Në regull, faliminderit shumë, Rinesa, pëtoj me u përshëndet me mamin, sepse duhe me u këthy. A bon, vetë edhe pak ardhis, përshëndet se dhe në gjinë, si shumë apër kraqitën për jashti, përshëndet se dhe madhësërën, përshëndet se dhe gotin, përshëndet edhe Fatmirin, shumë që ma ka përkra sezonën e tretë, Rinesën, edhe se i ka thonë jie, si ku me pas qika jeme, për amorin që ka po, që e ka një djali. Shola edhe djali një anru zëti Fatmirit, e i botë plak me mjekër. Faleminderit shumë, i falenderojmë edhe ne të gjithë shikus, të gjithë suportus e banorve të It's My Home. Po më vjen shumë keq që takimi duhet me qenë kaq i shkurt, por ju ftoj më përshëndet. Vetë edhe një ardhis që por të ruajnë që shumë debat ku po bojnë, po? A be së sot i kumë po, që goti ja kanë thuj dur qikës. Më të borë bërë. A, aty... Aty duhet dikush me nëllë Rinesën, se Rinesa qashtu e ka lojën e vetë. Por që ta jo me jam të mërzi, se mi janë thujnë... Nuk ki nevoj të ljutna, nuk ki nevoj me umërzit. Nuk kam qka bëj.
Edhe besoj që Rinesa komi marr krejt këshillat e tua. Hajde, përshëndeteme, të falenderoj edhe një herë që ke vendosë me ardhë. Rinesa? Po? Lutem, letë pret aty mami të dhoma zes, tash vjen dikush prej stafit me e marrë. Okay. Ajde, Rinesa, këthejemi në dhomën e ditës.